Ejo, për shëndetje gjem, unë jem Gjemalja dhe sot jemi këthyne një video tjetër në kanalin ton me një video tjetër Fortnite. Sot jemi në të e bu një video tjetër pra me lojnë Fortnite. Shikini pa për titullit e këni pa nështë adhe për thumbnailit poshtë që sot jemi në të e bu një video dhe me thonë ku kam e bu një challenge e ku mbom fakt një challenge me taktikal. Kështu që parë se me fillu kësa video, like dhe subscribe, komentoni poshtë menimin tuj për këtë video edhe mësarën me ma bu follow në Twitch. Twitch-in e kam do me thonë Gjem Gaming TV. Do me thonë e keni edhe linkin poshtë në description. Kështu që shkëni për një follow jëmë të bo gjithdo dit live dhe mësarën i me më për cjallë do me thonë. Kështu një një tash videon, ishalla ju pëlqen edhe ishalla kam me ju keni më knasht do me thonë me video. Së pëtite të shemi thonë, peace. Ai, ai, ne-a șpeit. Scoi, ok. Ok, sot jam jena me një challenge tjetër me shotgun shpeshenit me taktikal. Ok, këtë së nga bëjmë. Dhe bëna sot një challenge këtë sezon. Dhe është ta me kej, masi sëm qëlloj e kej, ahet është me shotgun bile për bëjna sot. Kështu që sot për bëjna me shotgun, vidën tjetër besoj që e bëjna me e kej. Tjetër, oren tjetër. Nëse e kanë të pësu, pe bëjmë një challenge me këtë djem. Se e kanë të pësu këtë orën, për që ato del challenge me interesant. Vesh lipim njerëz. Një kill e ken. E kena dhe më thonë. Po amë për në lip në një me arme. Në që do dhe një 2-3 kill atë fort para me në mi bo. Një shumë mjë për veda. Shtë që nice.
që kam bo një lak. Ma myti majmuni. Hik, hik. Ma vje dhe kille qaj. Pisi. Shëna me lojën e dytë direkt. Okej, okay, vazhdojna djam me lojën e dytë ose pjesën e dytë. Okej, okay, përshkrim qëtu rezikova qëtash. Direkt, a? Po valla. GG. Mës t'ja lona i kujt ma, pëse me ja lona di kujt.
GG. Masakër e vërtet. Që kjo kjo djem video, që kjo kjo super video. Që kjo myti, që kjo majmuni po ta dhe pak si la, kështë që s'kena shka me bu. Okej, okay, mat state, i kom bu 8 kila, që kjo oku në akcion ta man, GG. Shimi në video tjera keni pisa, fajmë diri shumë, keni challenge me shotgun tacticalin, i bënë 8 kila edhe... GG, s'pat më shka me bu tjetër, kështë që tëng tëng.